bër probleme ndër shtetërore dhe kanë arritur të tjerë të ftojnë dhe marrëdhëniet tona ndër shtetërore dhe diplomatike. Pra, kjo është një çështje që e veçoj nga fushata elektorale dhe sikurse thash deri në fund të vitit do të marrin certifikatën e pronësisë çdo qytetar i bashkisë së Imarës. Pra, ky proces mbyllet, por kjo s'do të thotë që do të dalojmë së punuari për të përfshirë ose për ta zgjidhur këtë çështje përfundimisht. Dhe do të thoshja deri në momentin që qytetari i fundit i bashkisë së Imarës pajiset me certifikatë. Ky është një premtim i fortë, duke patur parasysh të kaluarën me këtë çështje në Himar. Jo elektorat, ola jo elektoral. E kuptoj. E veçoj sepse nuk ka të bëjë me zgjedhjet. Po punojmë për ditë për këtë derisa të zgjidhet përfundimisht. Është një angazhim shumë i madh i kryeministrit. Është një çështje e cila është akumuluar 34 vite demokracie dhe këta qytetarë të Himarës nuk kanë marrë kapitë shtëpisë. Nuk kanë marrë certifikatat e pronësisë. Kjo është për ta, okay, dhe duhet ta pranojmë të gjithë. Që nga qeverisja e pare 91 deri më sot. Zotit Avo do të shpërmbajë